bom në gjukat në Podgoric, një i vrar 5 të plagosur. Qeveria shqiptare shpall të dielën ditë zie në nderim të viktimave në Greqi. Flamuri kombëtar ulet në gjysmë shtiz. Kurti dhe Vučić diskutojnë planin e zbatimit të marrëveshjes Kosovë-Serbi më 18 mars në Ohër. Ambasadori amerikan në Beograd Chris Hill thot se gjëja më urgjente tani është zgjidhja e çështjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe. Moska është thellësisht e shqetësuar lidhur me akuzat për përfshirjen e Serbisë në shitjen e armëve Ukrainës, deklaroi zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova. Mali i Zi dhe Serbia diskutojnë në Beograd ekstradimin e Svetozar Marović tek autoritetet malazeze. LSDM planifikon të filloj debatin publik lidhur me ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Koalicioni qeverisës në Republika Srpska dënon vendimin e fundit të gjukatës kushtetuese të Bosnjë-Hercegovinës për përgatitjen e një plani të ri për çështjen e pronave të patundshme. Përshëndetjemi që jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Fillojmë njëherë me lajmet më të fundit që kemi pasur sot dhe që vijnë pikërisht nga Podgorica e Malit të Zi. Një shpërthim me bombë i kryer nga një person i quajtur Mladen Bulatović, 39 vjeç, i cili ka pasur më parë precedent penal. Përfshi sulme ndaj policis, apo kundërshtim të forcave të rendit. Si pas lajmeve më të fundi që na vinë nga mediat malazeze në këtë rast Vjesti e Podgoricës, janë 8 persona të plagosur, 6 burra, më falni, 6 gra dhe 2 burra, ndërkohë që vetë sulmuesi që ka shpërthyer bombën, Mladen Bulatović, është edhe viktima e këti sulmi apo shpërthimi me bombë. Ndërkohë, nuk është se kemi qartësi tashmë se cilat kanë qenë të vërtet shkaqet sepse Mladen Bulatović e ka shpërthyer këtë bombë, përveç faktit që nga burimet tona dim që ai kishte një çështje gjyqësore në gjykatën e shkallës së parë në Podgoricë, por ajo që dim është që tani për tani, këto janë të konfirmuara edhe nga policia lokale, kemi një viktim që është vetë Mladen Bulatović, 39 vjeç, dhe 8 të plagosur në spital, 6 burra dhe 2 gra. Dim gjithashtu që nuk ka të bëj me çështje politike, apo me ndonjë sulm terrorist. Pra, është vepra e një personi të vetëm për arsyet e ti. Do të kemi informacion shpresoj më vonë për ta qartësuar edhe më shumë ndërkohë që ati vazhdojnë të bëhen hetime dhe sigurisht vazhdojnë të trajtohen personat e plagosur. Do të shkojmë në Kosovë, atje ku kemi një lajm të fundi që në fakt lidhet me reagime të shqiptarve që jetojnë në komunën e Gračanicës. Është kjo një komunë me shumicë serbe dhe shqiptarët, banorët shqiptar atje i kanë dërguar një letër avokatit të popullit, ambasadave dhe institucioneve të huaja në Kosovë, në të cilën ankohen për diskriminim. Do të flasim për të gjitha këto, pra jo vetëm thjesht për Gračanicën, por kryesisht do të fokusohemi në debatet në Parlamentin e Kosovës për marrëveshjen për normalizim të plotë të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë me Sibel Halimin, është zëdhënëse e lidhjes demokratike të Kosovës. Sibel, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Është hera e parë që të kam në Balkan Update, të falenderoj shumë që jemi ne sot. Faleminderit shumë për ftesën. Okej. Sibel, debati më i madh në parlament dje ishte midis lidhjes demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjes kryeministrit Kurti, edhe akuzat ishin më të rëndat në shkëmbimin mes jush edhe vetëvendosjes. Dhe nga jo që pam dje, është e qartë që ajo ku ju po i mëshoni më fort, është fakti që kjo marrëveshje nuk e ka në qendër njohjen. Dhe arsyeja tjetër dhe argumenti tjetër është një ndryshim 180 gradë i qëndrimit të kryeministrit Kurti. Pra, totalisht tjetër gjë në opozit, totalisht tjetër gjë tani që është në qeveri edhe sigurisht qëndrimi në kostumin e kryeministrit ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë.
Nëse mundeni për audiencën dhe për publikun ton, ku qëndrojnë realisht pikat ku ju nuk bini dakord me Zotin Kurti në lidhje me këtë marrëveshje? Fillimisht, ajo që do doja ta theksoj është që mocioni realisht është parashtruar në kuvendin e Republikës së Kosovës, është parashtruar nga Lidha Demokratike e Kosovës për kryeministrin Kurti që të jetë më transparent lidhur me dokumentin bazë të cilin janë dakorduar me palën sërbe në para disa ditve në Bruxelles. Ajo gjatë gjithë kohës që e kemi thënë që Lidha Demokratike e Kosovës ka kërkuar që qeveria të jetë më transparente lidhur me përmbajtjen fillimisht të dokumentit franco-gjerman dhe në anën tjetër e kemi pasur qëndrimin tonë politik gjatë gjithë kohës që marrëveshja finale që përmban në vete njohjen e ndërsjellët është marrëveshje e cila do të sjellë stabilitet në Kosovë lidhur me relacionin e Serbisë. Ndërkaq në anën tjetër natyrisht ne jemi fokusuar dhe jemi të habitur për faktin se si është e mundur një parti opozitare, do më thënë, derisa ka qenë në opozit, ka premtuar dhe ka pasur kauzat të caktuara, të cilat është i ka përdorë faktikisht për të arë në pushtet, tërka që me të marë pushtetin përfuaj se është transformuar në një dimension krejtësisht tjetër. Derisa, në njërë në anë kemi pas, do më thënë, që dialogu me të zhvendosët me prej, do më thënë, me Serbin, me Serbët në mbrenda teritorit të Kosovës, pas taj kemi pasu premtimin tjetër që kanë thënë që çështja e dialogut të zhvendosur, domethënë në nivel lokal, pastaj kërkim falja edhe shumë kauza të tjera, ndërkaq që tani kemi një situatë krejtësisht tjetër dhe jemi mjaft të shqetësuar, sidomos për faktin se preambula që është prezantuar pas takimit në Bruxelles përmban edhe disa çështje të cilat edhe rëzojnë jo vetëm kauzat e lëvizjes vendosje, por në anën tjetër kemi edhe të faktikisht të trashëgimia e së kaluarës Kosovës, duke i përfshirë viktimat, domethënë të mbetet faktikisht në sirtaret e së kaluarës, ndërka që dhe anën tjetër edhe vihet në pikpytje dhe të mos paraqitet dhe të vihet në pikpytje statusi i Kosovës. Ndërka, sa i përket përmbajtjes, edhe për kundër faktit që pothuaj se identiteti i lëvizës vetëvendosje ka qenë jo negociata vetëvendosje dhe çështja e zajednicës apo asociacionit, do të thënë, tani kanë pranuar të gjitha dhe pothuaj se për Lidhen Demokratike të Kosovës e kemi jashtëzakonisht qetësuese faktin që neni shtatë është më shumë se asociacion, do më thonë jep një vetë qeverisje monoetnike sërbëve të Kosovës, jep një status quo të relacionit Serbi-Kosovë dhe ndërkaq në anët tjetër jep edhe një status shumë specifik të kishës ortodokse në vend. Do më thonë është një ndarje monoetnike gjëtë cilën ju vetëm e kanë kundështuar, por edhe tani i kanë dhënë më shumë se sa asociacion. Kjo është LDK-ja e cila gjatë gjithë kohës edhe ka qenë shqetësuar për një transformim të tillë, edhe kjo mos transparencë me apo mos bashkërendim dhe mos koordinim edhe me aleatët tanë ka sjellë një moment të ri politik sa i përket Kosovës edhe Serbisë. E qartë. Sibel, pyetja që bëjmë, edhe më duke që është e lishme ta bëjmë të pyetje, është nga ndryshon asociacionin nga zajetnica. Atë që Zoti Kurti e kundërshton të aq ashpër, aq fort në rrugë, edhe në parlament në fakt me gaz lociellës. Nga ndryshojnë këto të dyja? Ndryshon vetëm emri? A është në stil bëjë njëjta gjë? Është në fakt e njëjta gjë, vetëm është përkthyer në gjuhën sërbe, do më thënë zajednica në kupton një ndarje të tillë, mirë po ajo që farë është të rëndësishme të theksohet që
në fakt kjo, kjo dokument apo kjo marveshje nuk është finale dhe përmban në vete një gjuhë të dy fisht dhe deri në fund e kemi të vështirë ta interpretojmë në mënyrë më koncize sepse po e presim edhe aneksin ku secili nen do të dekonstruktohet me veprime konkrete. Mi pa ajo çfarë kemi parë shqetësuese deri më tani, domethënë është neni 7, neni 9 dhe preambula që faktikisht pozicionon Kosovën në disavantaj politik përsa i përket Serbisë. Mirë po, pse kemi ardhur derin të kjo situatë, është pikrisht, të më thonë, ato veprimet mos koordinuese dhe me aliatët tonë. Për ne ka qenë gabuar, të më thonë, që veprimet transformimi faktikisht i dialogut nga politik në teknik dhe së fundmi në nivel të sigurisë. Domethënë të gjitha këto dy vjet qeverisje, domethënë mos prioritizimi i dialogut edhe mos koordinimi me aliatët ka sjell një dokument të ri që më shumë ka të bëjë me një normalizim të marrëdhënieve relacionit mes Kosovës dhe Serbisë sesa në fakt një dokument i cili zgjidh përfundimisht problemet me mes Kosovës edhe Serbisë. Okay. Do të thonë, kjo dy vjet qeverisje ka bërë që të sjellet një dokument tjetër, edhe përkundër që natyrisht LDK-ja është pozicionuar për faktin se asociacioni ka qenë, do më thonë, kushtetuse dhe pashmangshme për të realizuar, po që ndodhemi në një situatë të tillë, por është më shumë se sa asociacion. E qartë, e qartë. Sibel, pyetja e fundit që kam, e ndoshta edhe në emër të LDK-s, është për t'i rënë gjërave kokës. A duhet, zoti Kurti, të nënshkruaj këtë marveshje bashkë me presidentin e Serbisë apo kryeministren e Serbisë më 18 mars në Ohor, kështu si që është tani, apo jo? Sigurisht që për këtë pyetje duhet, kjo pyetje në fakt duhet i drejtohet kryeministrit Kurti dhe ai sidomos me çështjen e aneksit do të shohim më saktësisht se çfarë në të vërtetë përmban ky dokument dhe nëse ky dokument ka qenë lërë ose bërë, atëherë aneksi është mundësi e mirë për të negociuar gjithmonë në të mirë dhe në favor të krijimit të paqes në vend edhe natyrisht gjithmonë duke mos lënë anash edhe të kaluarën e Kosovës për sa i përket luftës të cilën e kanë përjetuar qytetarët tanë. Ok, a mendoni që aneksi zbatimit është lënë me qëllim, sepse në fakt nuk është e patëm në rezultat nga takimi i Bruxellit. Pra, mos nënshkrimi i marveshjes është lënë me qëllim që kur të vi punat e nënshkrimi, të nënshkruen njëkohësisht marveshja dhe aneksi zbatimit për të mos u lënë kohë dhe hapësirë palve që të jenë obstruktiv në zbatimin e kësaj marveshje. Se mund të ishte nënshkruar thjesht marveshja dhe pastaj të vazhdonin diskutime pa fund për planin e zbatimit. Nga jo që faru than, nga përfaqësues të bashkimit evropian, do më thënë të dy palët janë të akurduar për këtë përmbajtje të dokumentit, dhe tani kam betur që në takimin e 18 marsit të flasim për detajet dhe të negociohet faktikisht për detajet të caktuara që lidhen me se cilin ne. Mirë po, ajo që farë është më rëndësi të theksohet që dialogu nuk të duhej që të realizohej gjithmonë duke pasur pretendim të konsumit të mbrenshëm edhe me një gjuhë populliste apo me një qasje të tillë. Domethënë dialogu do duhej që të jepë një orientim të më favorizues për Kosovën sepse kemi qenë në një pozitë favorizuese. Për shembull kemi pasur para disa viteve, domethënë edhe letrën e Bidenit, ku e kanë edhe të dy presidentëve amerikanë në fakt, ku gjatë gjithë kohës kanë diskutuar për një marveshje finale dhe për një njohje të ndërsjellë, ndërka që tani kemi krejtësisht diçka tjetër në tavolinën dialoguese dhe kjo mendoj që ka arë si rezultati disa veprimeve të qeverisë Kurti dhe mos prioritizimit të dialogut, pastaj disa veprimeve dhe lidhur me targat, prodhimin e disa situatave konfliktuoze dhe tash kemi një dokument tjetër në tavolinë dhe besoj shumë fuqishëm
që partnerët ndërkombëtarë, sidomos domethënë aliatët tonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të ndihmojnë në këtë proces që Kosova faktikisht mos të humbë dhe mos të krijohen situata të reja, të cilat do ta zgjasin dialogun edhe pothuajse ashtu siç parashihet prej kësaj përmbajtje, del që Kosova do të vazhdojë me dialog edhe një dekadë. E qartë, e qartë. Sibel, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën e gjithë të mirat për ju. Edhe juve, edhe juve. Mishtemi ishi me Sibel Halimin, është zëdhënëse e lidhjes demokratike të Kosovës. Ndërko, ne edhe i diskutuam me zonjën Halimi qëndrimin e Shteteve të Bashkuara në fund, pra dy president Amerikanë në letrat e tyre bënin të qartë se duhet që njohja e ndërsjellë Kosovë-Serbi të jetë në fokus, në qendër. Por do të shohim se çfarë thot njëri prej zyrtarëve më të lartë amerikanë në rajon dhe një politikan veteran që ka qenë i përfshirë pothuaj në të gjitha proceset e rëndësishme në të cilat ka kaluar Kosova. Bëhet fjalë për ambasadorin amerikan në Serbi Chris Hill. Do shohim çfarë ka thënë ai për këtë marrëveshje. Ndërkohë, duket se ka një problem në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Rusisë. Duket që madhe Rasha apo nëna Rusi nuk është e kënaqur. Ka probleme me qëndrimin e Serbisë si duket ndaj Ukrainës. Ka pasur akuza në një pjesë të madhe të mediave ruse të cilat flasin për armë të cilat prodhohen në Serbi dhe që po i shiten Ukrainës duke kaluar në përrrug të tjera, për shembull përmes Slovakisë. Vetë Maria Zaharova, zëdhënësja Ministrisë së Jashtme të Rusisë, ka folur për këtë. E shohim çfarë ka thënë. Në fakt, nuk është hera e parë që shfaqen akuzat të tilla për blerje armatimi në Serbi të prodhuara nga Krushik, është nga fabrikat më të mëdha të prodhimit të armëve, dhe që shkojnë përfundimisht në Ukrainë. Por si duke tani, ka pasur një reagim më të ashpër nga Ministria e Jashtme e Federatës Ruse. Ndërkohë, duket që do të presim dhe do të shikojmë nëse ato paralajmërime që vinë her pasere që Serbia do tjetë e detyruar më në fund që t'i bashkohet politikës së Bashkimit Evropian, ku do edhe të jetë pjesë, për të vënë sankcione ndaj Rusisë, do të bëhen realitet apo jo, dhe a do tjetë ky presidenti Vučić dhe qeveria Brnabić që do t'a bëjnë, apo do të presim që të ndodhë në një çudi në Serbi dhe t'a bëjë dikush tjetër. Gjithsesi, koha po kalon, ditët po kalojnë dhe ka pasur paralajmërime të qarta ndaj Serbisë lidhur me këtë çështje. Kjo është pjesa e vështirë, hartë politika për sot, do të kalojmë në këtë pjesë tjetër, ku ne zakonisht flasim për gjëra të bukura, shkojmë për tej politikës. Çfarë kemi sot? Do të qëndrojmë pak në Mal të Zi, e fillua me Malin e Zi, do të mbesim në Mal të Zi deri në fund sot. Rozhaja është një zonë e rëndësishme për atë që e njeh Malin e Zi, është një pikë afër kufirit, është një pikë ku nuk është e dëgjon shumë të flitet shqip, por është shumë e rëndësishme. Kemi pasur aty edhe refugjat nga Kosova gjatë luftës, të cilët janë strehuar në Rozhaj, qoftë nga shqiptarët, qoftë nga bosnjakët, por problemi kryesor aty është humbja e gjuhës shqipe. Dhe çfarë po ndodh? Fondi shqiptaro-amerikan ka filluar aty të mbështesë një projekt për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët, qoftë për fëmijët e shqiptarëve, por edhe të bosnjakëve. Shohim materialin. Me? Qes. A ka ku se kaxe do bana? Bravo. Në Rozhaj të Malit të Zi, ka filluar kursi gjuhës shqipe për fëmijët. Me moton, mësojmë shqip. Mësimi ka filluar para dy javësh, me motën, si që thatë ju, mësojmë Shqip, një dëshire kahmoqme e imja personale, por edhe një dëshire e prinderve, fëmijëve, të rriturve, edhe bosnjakëve tash të cilët e kanë harruar fatkesisht gjuhën Shqipe, dhe kjo në përgjithësi është falas. Nisma është ndërmarrë nga shqiptarët e Malit të Zi, që jetojnë në Shtetet e Bashkuara, nga Fondi Shqiptaro-Amerikan, Trojet Tona. Mësuesi i bën thirrje që prindrit qoftë shqiptar, qoftë bosnjak, t'i sjellin fëmijët për të mësuar gjuhën shqipe. Në
Dhe me këtë mesazh të bukur, mësojmë Shqip, do të mbyllim edhe Balkan Update për sot, bashkë do të rishihemi përsëri nesër në Balkan, në emisionin ton Balkan, ku do të fokusohemi në ngjarjet kryesore që kanë të bëjnë me Kosovën dhe Serbinë, marrëdhëniet mes tyre, marrveshja, dhe me Malin e Zi, ku kemi zgjedhjet në Tuz të dielën, dhe ku në mes të muajit, në 19 mars, do të kemi edhe zgjedhjet presidenciale. Ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me ABC News televizionin, ABC News 105 FM është radio dhe me platformën ton ABC News Pikal. Shihemi nesër në Balkan, miru pafshim.